Jo, mua më pëlqeu shumë fjala publik, por në fakt në termin në mënyrë se përdore publik në kuptoj popullsia e Tiranës, banorët e Tiranës, po unë fakt do mersha pikrisht me termin publik. Sepse çfarë problemi kemi ne ngatrohemi me media dhe bëjmë mistip stil komunikimi broadcast, audiencave disperse, u flasin gjithë në mënyrë barabart të rrafshët dhe nuk dim ti dallojmë se ku i kanë ato fije dhe ku i kanë ndjeshmëritë. Unë për veten time do dalloja disa publik në Tiranë që janë shumë të ndjeshëm, ta zëm studentët, banorët që quhen zonave informale që praktikisht të trajtohen si banorët zonës dorës 6, a kupton, një njerëz komplet pa shërbime dhe pa jetë dinjitoze. Siç është biznesi i vogël, siç ke komunitete. Dhe mendoj që cilëdo nga kandidatët që do dali për Tiranën, nëse nuk dallon publikët, nëse nuk shkon përballë direkt, nëse nuk afrohet me to, e ka totalisht humbur. Nuk ka asnjë shans. Duhet krijoj mobilizim. Mobilizimi krijohet kur ti shkon dhe i prek mua aty ku i dhëmb, dhe sigurisht ata kanë avantazhin që kanë partinë me vete. Mendoj që partia një lloj kuptimi nuk i është përgjigjur kërkesave të kohës për të bërë një platformë për Tiranë që t'ja bënte më kollaj diskursin këtyre kandidatëve, sepse këta janë gjithmonë në dilemën që atë flasin për gjërat mëdhaja apo të mbajmë një lloj modestie. Është e njëjta gjë që dilema që kanë sot në bashkëpunë. Ekonomia apo problemet e jetës sociale si aborti. Janë ndjerë zoti Kolliçi, e kam ndjerë te Gerti, e kam ndjerë edhe tek zoti Ali Mehmeti. Bila ishte shumë i kujdesshëm se s'kishte faje, kupton se po të marrësh përsipër gjithë atë. S'ke gjë të kishte zgjidhur partia në linjat kryesore dhe ata do kishin më kollaj që të godisnin atje dhe do luanin me nuancat. Ndërkohë që ata tani i duhet gjenë terren që shumë e vështirë një kandidat me shpallët e veta, gjenë terrenin siç duhet bërë me qytetin. Dhe këtu ka një punë kolosale përpara, mendoj ai që do arrij të vë piketat më mirë, do ketë më shumë vokacion, sigurisht më i di konjunkturat brenda partisë, por gjithsesi mendoj që të vërja piketave, ngritja disa shtyllave se ku do bazohet aksioni, është shumë e rëndësishme për jo vetëm për ata, por është e rëndësishme për qytetin dhe për ne. Gozi si pedagog i komunikimit, edhe si djalë ndjeshëm dhe trim. E ke observuar me kujdes si një rast klinik sjelljen e kryetarit të bashkisë Tiranës Veliaj? Si të duket ai ty për momentin? Si po sillet ai? Më thënë, ai sillet gjithmonë si ai që do tjetë, po që ai s'mund tjetë. Më thënë, është gjithkohës një ai që do tjetë, po që s'mund tjetë. Objektivisht, ai nuk e kalon do të shefin, bosin, aty që jep urdrat, që praktikisht. Nga ana tjetër, ka rrugë, ka potenciale ku të lëvizi. Dhe ai lëviz si ai miu që nxjerr kokën her pas here, gjithmonë kur shikon që nuk ka lëvizje, nxjerr kokën edhe teston. Do të thonë, unë mendoj që ai është një gjendje totalisht në përgjithësi jeta politike në Shqipëri është skizofrene, po ai është kulmi i kësaj skizofrenie, sepse nuk e ka autonominë ta luajë tamam atë rolin e vet dhe që të profilohet tamam, dhe nuk ka fuqit. Nga ana tjetër, luhan, do të thonë, në hapësira tjera ku mundohet të marrë pushtet dhe të krijojë atë publikun e vet, krijojë popullsinë e vet, krijojë elektoratin e vet, edhe të bëj punë, po them unë, pas krave të atyre që e monitorojnë dhe që e shohin. Më duket një person me shumë skizma dhe njëri që normalisht nuk është vështirë gjesh kohezion sjellje. Unë nuk e gjej dot për vete. Nga njëra anë mundohet ta sabotoj atë sepse do të marrë hapësirë, po nga ana tjetër di që s'mund ta shtyr shumë atë gjën sepse nuk dihet çfarë gjën. Një gjë bën dhe më duket shefi vet.